5 dit pas aksidentit të rënd të kthesa e Rinasit në drejtim të Fushkrujës, ku humbi jetën i riu nga Lipjani Gzim Rizani, ka ndruar jetë edhe 42 vjeçari nga Kosova Dardan Hoxhaj. Hoxhaj kishte marrë lëndime të rënda trupore dhe si rjedhoi ishte dërguar në spital për trajtim mjekësor, ku edhe ka ndruar jetë sot. Pas vdekjes së tij kanë reaguar familjarët e të ndjerit, të cilët kanë shprehur pikëllimin e tyre për ngjarjen e rëndë. Ah, more vllana, e kalle shpirtin, luftove, luftove, luftove me jetën, por na le vetëm. Allahu të shpërbleft me xhenetin Firdeus. Ke qenë një njeri i dashur, i respektueshëm, i besueshëm. Do të kujtoj gjithmonë në mendje dhe në zemër. Nuk do të harroj deri në frymën e fundit. A vllau im, nuk do t'i harroj fjalët e tua kur. Nuk do t'i harroj veprat e tua kur. Lam të mirë vëllau im i dashur Dardan. Pushoj qetë në botën tjetër vëllau im. Shkroj vëllai i viktimës. Të ndjerit do t'jepët lam të mira e fundit nesër në varezat e Vlashnjës.